Përshëndetje të nderuar miq, ja ku pam përsëri në rubrikën veterineri dhe sot do flasim për një temë shumë të rëndësishme pasi të shumta janë kërkesat tuaja në lidhje me këtë informacion. Çfarë dokumenta që duhen në momentin që ju udhtoni jashtë Shqipërisë? Keni vendosur të transferoheni apo keni vendosur thjesht të kryeni pushime, duhet një serë dokumentacionesh për të udhëtuar nga Shqipëria në një vend të Bashkimit Evropian ose edhe më tutje, qoftë në Amerikë. Disa nga dokumentat më të rëndësishme që janë, e para është pashaporta veterinare, ajo ku juve shënoni të gjitha vaksinat dhe antiparazitarët. Duhet të mbani mend që shumë e rëndësishme është që të gjitha vaksinat dhe të gjitha antiparazitarët duhet të jenë konform rregullave, pra të updituara me vitin e fundit të vaksinave dhe periodikisht siç janë antiparazitarët të brendshëm dhe të jashtëm, kryesisht të brendshmit. Gjithmonë duhet interesoheni si në varësi të shtetit, disa shtete kanë produkte specifike të cilat i kanë të ndaluara disa antiparazitare dhe juve duhet të bëni shumë kujdes në mënyrë që mos ju shfaqen probleme në dogana të ndryshme ku ndoshta mund t'u mbajnë qenin ose mundet që gjithashtu t'ju hapin probleme me procedurat e kalimit të doganës. Tjetër dokument shumë i rëndësishëm është mikroçipi. Pra, ju duhet të interesoheni që të shkoni te veterineri juaj dhe të bëni mikroçipin, pasi ai është numër specifik sikurse e kemi dhe neve në pasaport. Pra, një numër specifik. Mikroçipi i korrespondon një kashe të vetme, por mos u ngatroni me mikroçipin të cilat shpeshherë njerëzit pyesin në rase është edhe ai që përdoret për të gjetur kafshët. Nuk është i njëjtë, pasi janë dy procese krejt të ndryshme. Dhe në Shqipëri fatkeqësisht akoma nuk është bërë sistemi GPS në mënyrë që të gjendet kafsha në kudo që juve mund ta keni humbur. Tjetër dokument shumë i rëndësishëm është edhe certifikata veterinare. Pra, në rast se juve kudo që të udhëtoni, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni apo edhe në vende të tjera, ku nuk është e detyrueshme rabies titer testi, duhet të keni parasysh që shumë e rëndësishme është certifikata veterinare, që merr 48 orë nga momenti i largimit, që vërteton që kafsha juaj është e shëndetshme për të udhëtuar dhe nuk ka probleme shëndetësore ose zoonoza të ndryshme të cilat mund të afektojnë qenie apo njerëz të tjerë. Në rast se juve keni vendosur që dëshironi të udhëtoni në një vend të Bashkimit Evropian apo qoftë në Amerikë, por gjithmonë me tranzit Bashkimin Evropian, duhet të specifikoni fare mirë që duhet të merrni një analizë që quhet rabies titer test. Pra, procedura është shumë e thjeshtë. Duhet të keni bërë vaksinën e tërbimit dhe më pas tek veterineri, të cilin e ofron këtë si shërbim, duhet të interesoheni që pas një muaji të shkoni të rriqni gjakun e qenushit dhe të çohet në një bashkim në një laborator të Bashkimit Evropian. Nuk ekziston akoma asnjë në Shqipëri, asnjë laborator i cili është i certifikuar nga Bashkimi Evropian. Dhe në çfarëdo lloj analize e cila është bërë në një laborator në Shqipëri, fatkeqësisht nuk njihet. Pra, duhet jeni gjithmonë të sigurt që qenushi juaj ose gjaku i qenushit tuaj ka shkuar në Bashkimin Evropian, është marrë përgjigje dhe vetëm në këtë lloj forme juve mund të udhëtoni. Por duhet keni kujdes, jo me direkt në momentin që merrni analizat, pasi ka vende specifike, si për shembull Gjermania, Britania e Madhe, vendet skandinave, të cilat kërkojnë gjithmonë 3 muaj kalendarik nga marrja e kësaj përgjigjeje deri në momentin e udhëtimit. Duhet të jeni shumë të kujdesshëm sepse shpeshherë kemi hasur nga klientët tanë të cilët kanë shkuar më përpara dhe janë kthyer fatkeqësisht në doganë ose ishin detyruar të karantinonin qenushin tuaj pranë institucioneve të atyre. Pra duhet jeni shumë komfort. Italia, vendet si Italia, Greqia, të cilat janë afër nesh, fatmirësisht brenda muajit sa po merr një përgjigje mund të udhëtoni. Ndërsa në vende të ndryshme duhet të interesoheni fare mirë që të cilat nuk lejojnë të udhëtoni pa plotësuar 3 muaj kalendarik nga marrja e përgjigjes së rabies titer testit. Tjetër dokument shumë i rëndësishëm është gjithashtu edhe antiparazitari i brendshëm. Pra që vendoset gjithmonë tek pasaporta e qenushit tuaj. Duhet të jetë gjithmonë 48 orë përpara se juve të udhëtoni, se shpesh herë veterinerë të ndryshëm ose edhe institucione të ndryshme mundet ta anashkalojnë këtë si informacion. Por është shumë i rëndësishëm pasi është dokument specifik që qenushi juaj është i pastër nga parazitët. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është edhe vaksina e tërbimit. Duhet të keni shumë parasysh që nëse çdo vaksinë tjetër shërben për shëndetin e qenushit tuaj, analiza ose vaksina e tërbimit është shumë e rëndësishme sepse duhet të jetë brenda datës konform rregullave të Bashkimit Evropian. Duke qenë se në Shqipëri tashmë është rregulli një vjeçar, pra çdo vit ju duhet të bëni në mënyrë të rregullt analizën e tërbimit. Dhe e vetmja formë për të mbajtur analizën e rabies titer testit brenda standardeve, të vlefshmërisë, është fakti të kryerit të vaksinës së tërbimit çdo ditë në të njëjtën datë kur e keni vaksinën e tërbimit tek veterineri juaj.
Një tjetër gjë që duhet të interesoheni është edhe pranë kompanive të fluturimit, të cilat janë gjithmonë specifike. Pra, në rast se juve keni një qenush nga 0 deri në 8 kg bashkë me çantë, juve fare mirë mund të stoni me qenushin ose macën tuaj në gabinë. Por në rast se qenushi juaj i kalon 8 kg, ju nuk mund të udhtoni në të njëjtën gabinë me qenushin, por duhet të merrni informacionin shumë të saktë, sepse çdo kompani fluturimi ka edhe specifikat e veta në lidhje me boksin, për masat, hapësirat dhe llojin e kafazit në të cilën udhëton qenushi juaj. Duhet keni edhe gjithashtu parasysh që e mira është gjatë udhëtimit ose përpara udhëtimit, në rast se kafsha juaj shfaq ankthe, të cilat janë të papërballueshme për të, në mënyrë që mos të keni surpriza të hidhura pas udhëtimit, është e mira që të merrni tableta të cilat bëjnë qetësimin e qenushit tuaj, pra ndërprerjen e ankthit dhe qenushi juaj ta gëzojë këtë udhëtim ose ta shijojë këtë udhëtim dhe mos ta ndijë stresin dhe presionin e udhëtimit. Por duhet gjithmonë të shkoni, duhet interesoni gjithmonë te kompania juaj me të cilën do fluturoni, sepse kompanitë të ndryshme kanë specifika të ndryshme dhe që mos të hasni surpriza të hidhura në momentin e fundit, normalisht është e mirë që informacionet ta merrni paraprak. Ju falenderoj dhe shihemi në rubrikat e tjera. Ju përshëndes.